Të dashur koleg, të dashur pismarës, të dashur student, të dashur të rinj, shumë e nderuar media, e cila sot po lobon fort për një nga modelet më të mira që nganjëherë nuk ka nevojë për shumë fjalë kur të tre partnerët dhe aktorët bëjnë pjesë e realizimit të politikave të tyre. Sa po vi nga një takim me të rinjt, të cilët sot, në ditën e sotme, kanë ngarkuar pikërisht të drejtat e të rinjve në punë, dhe mendoj që duke ardhur nga një takim dua sjell dhe frymën e përshëndetjes që ata i drejtojnë kësaj konference të nderuar, po në veçanti këtij panairi shumë të nderuar dhe të respektuar i cili realizon politikat reale me platformën profesionale dhe me arritjet konkrete. Një falënderim të veçantë dua t'i jap jo vetëm organizatorëve të panelit, dhe falenderoj zotin Xhera i cili na vlerësoi për punën dhe politikën shumë të mirë që Ministria e Arsimit dhe Shkencës po bën, si një detyrë prioritare dhe kryesore në drejtim të drejtës kushtetuese për mirë arsimim, mirë formim dhe në fund mirë punësim të gjithë qytetarëve shqiptar. Po një falënderim të veçantë dua t'i jap biznesit i cili sot më shumë se kur po tregon një format të ri në modelin e krizës globale dhe në modelin e eventeve shumë të rëndësishme për përfitimin gjithpalësh. Pjesëmarrja dhe hapësira e biznesit pranë shkollave, duke kthyer shkollën jo vetëm modelin miqësor, po pritshmëri shumë të rëndësishme në zhvillimin e shoqërisë, duke i dhënë kafshë shoqërisë dhe duke bërë një sensibilitet shumë të rëndësishëm në drejtim të mirëorientimit të fëmijëve, të rinjve, po jo vetëm të rinjve, po edhe asaj popullate e cila shpeshherë përballet me problematikën e punësimit, është thotë modeli më i mirë për treguar, për globuar, për advokuar, pse jo dhe për të sensibilizuar të gjithë popullatën shqiptare se pa një mirë arsimim, pa një mirë formim, pa interesa të qarta, pa objektiva të qarta, nuk mund të realizohet punësimi, më pas nuk mund të rritet standardet e jetës dhe më pas nuk mund të kemi një shoqëri demokratike ku vlera e fjalës dhe punës nuk zëvend, por zëvend vlera e dhunës dhe e papunësisë. Mendoj që sot më shumë se kur neve vim përpara sfidave konkrete duke realizuar disa objektiva. Tashmë kemi një ligj shumë të mirë të arsimit para universitar që lidhet me arsimin profesional. Një emër i cili ka kohë që ishte i harruar në tregun shqiptar. Madje mund shikohej edhe si i përputhur. Madje deri diku mund shikohej edhe si jo vlerë në treg, ndërkohë që biznesi thot qartësisht dhe fort. Po njerëz, kemi nevojë për specialistë të lartë. Kemi nevojë për specialistë të mesëm. Kemi nevojë për ata njerëz të cilët duan na i bëjë jetën tonë të përditshme më të lehtë. Kemi nevojë për politika konkrete, të cilat përkthehen me fronte pune, përkthehen me një jetë më të mirë. Kemi nevojë për të rikthyer dhe një herë një vlerë shumë të madhe. Puna është nder, aty ku jepet me profesionalizëm, aty ku jepet me dinitet, aty ku jepet me vlerë profesionale. Natyrisht unë dua t'ju bëj pjesë dhe dua t'ju bëj thirrje që të bëhemi së bashku në këtë muaj pjesa lobuse e orientimit të popullatës shqiptare drejt arsimit profesional. Jemi në momentin më të rëndësishëm të mundshëm dhe dua të falenderoj sindikatat dhe konfederatat, të cilët na mbështetën në projektin e parë që bëmë me Ministrinë e Punës dhe Shanseve të Barabarta në drejtim të orientimit dhe nxjerrjes së paketës për të drejtat e punësimit të rinjve, të cilat fillojnë që nga puna vendetare, nga puna sezonale, për të mësuar të rinjt me punë, për të mësuar të rinjt me një kurrikul dhe model të ri që është modeli i sipërmarrjes dhe formati i sipërmarrjes, në mënyrë që kur rritet fëmia të edukohet me çfarë është ai, cilat janë vlerat e tij në shoqëri, cilat janë detyrimet dhe cilat janë të drejta.